une chose, c'est là, nous avons TV, on a un oui, oui, c'est si, puis batifé. On s'en vient avec une vidéo transversienne, t'es bon, une challenge. Ben, quand on montre à une chizou, mais tripod, t'es avec une caméra, on t'en chizou. Pas. Fait qu'il n'a pas de zin, et ben, d'un à mes lits, couche bon, le t'en est, ma chum. Oh, mais c'est ma stikri. Bon, je suis pas zin, c'est qu'il a mouche n'est. A j'ai dit ça. C'est qu'il a mouche n'est, oh, qu'on l'a eu ça. Что че? Че сте дома во, че сте ја един кад канал, дома во пиесе, макс фемели, пошто ги не бутони субскрайб, трезе субскрайб, а да бо пиесе макс фемели. Што че ши ми постав мене? Оду да му не кажу, ја ми не заки на нјет бе и... О, чу, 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 о, хаја, ќе гадис чаленджи. Аки на нјет бе и... Да ми шти крие нуј? Мамо! А да кажи ти рон машу, окей? Ја? Ka, ku shu t'i porin kom? E hu, i kina tre ronde. Një, dë, tre. Ullu, ullu! Ollë, je, pitore! Ma, shime pasak. Jo, njerë, njerë zare për mu e? E, njerë, në kom bejle se kam shti i kryje. Ani, s'ko lidhë, s'ash ku shu t'i porin, njerë zare për mu e? Jo, dë, tre. Скорина, кой шо ти порин ком? Ам как се? О, втос! Ааа! Ще ми посмах! Ааа, оди я леко дук! Йо, няшки на ме еден ни хе, о, бе дал, но! Я шо! Че в ня? Йо, йо, кът рол, кера ме боме крие! Ани, шо, ня, ще ле! Ооо, оди! Кът рол, кера ме боме крие! Zyre, që se nëzër krije në i kushpinej, që se nëzër krije në vejzi, unë e nuk e dhije, kazon, edhe pse i qiti sit në rrungë mëllë. Hajde, një, një, ina, e hu, i treti rondo. Një, dë, tre, shtreti në një, një, dë, tre. Hajde, bashkë shtë në krije. Shtë në vejzi. Shtë, shtë, shtë. Po hullu një. Shtë, dë, tre, shtë në. Uvej se, jam začu. Če mi posnak? Oto in čezu? Taj me je rektu, njo. Odi jo njerës, fan. Ama ko krijemu? O, o, budo telefonin do. Ama ko krijemu? Ha? Pa. Jo njerës, denimi mre vajti na 30 sekunda, mu shtri i bazen. Nisë mësme ti vrejt. Taj me je në kina këtu. Njo, 2, 3. Shtriju! Ka, ku ta unë e ququ, që se nuk asit është 30 plastika ki mëllë. Ja beja, 5. Ne, e këtëra. Ashti me një telefoni? Nje, be. 21, 22, 23, 30 jarë së vërë. Hajde. Qu! Unë grish! Jojnje që të dili, ote e po kamera mirë, bërë në fokus, që 30 sekunda. Ok, njërë shimi pas pak. Ok, njërës, nësë adhërë me bu like. Adhërë, prit, ma filmena që kam qiqë ka video. Bo, nësë adhërë me bu like, share, subscribe, shimi në video në tjetër, peace out.